Mirë, për këto zhvillimet të ditëve të fundit që lidhen kryesisht me intervistën e kryeministrit Edi Rama për gazetarin e Rai 3, për reportazhin e Rai 3, por edhe për deklarimin që ka bërë ish zëvendës kryeministri Arben Ahmetaj, të gjitha këto do t'i diskutojmë me gazetarin Albi Xhunga. Albi, përshëndetje. Faleminderit shumë që me mua në këtë intervistë. Faleminderit të përftesën, Bruna. Fillimisht një intervist e gjatë e kryeministrit Edi Rama për gazetarin italian Giorgio Motola për Rai 3. Nuk e di nëse ke parë të gjithë intervistën ose nëse ke lexuar atë të zbardhur. Çfarë shihet? E kam parë. Dakor, çfarë shihesh të ka, çfarë shihet të kalon? Qoftë pyetjet, por edhe përgjigjet e kryeministrit Rama. Bruna, që t'jemi sinqert me ty dhe me ata që puna ndjekin, nuk ndihem fare i surprizuar nga kjo interviste e kryeministës shqiptar, dhe as ka faktet e sjella nga një emision serios, i një medie serioze në një vënd të lirë. Dhe me thënë, unë nuk besoj se ka sot shqiptar që banon në planetin tokë, dhe që le themi është interesuar për politikën e vëndit ti, me që nuk e di se në gjëndje është qeverisja shqiptare, sa moral ka kjo mazhorancë dhe sa moral ka përgjegjësi kryesor, që është kryeministri i Shqipërisë, është krevi mazhorancës, është shefi i ekzekutivit shqiptar. Do të thonë, nuk besoj që shqiptarët kanë pritur deri tani që të mësojnë se ky kryeministër noton në ujra të turbullta, nga ty ku nuk kuptohet se ku fillon mazhoranca dhe ku mbaron krimi organizuar. Do të thonë, mua më tërhoqi vëmendjen në një frazë kryeministit, i cili thotë se aty nuk ka prova juridike. Dhe kjo është një vërtetë e madhe. Aty nuk ka prova juridike. A solli prova, a bëri akuzat të faktuara gazetari italian? A kishte diçka të re në këtë intervist? Natyrisht që aty kishte kjo gjëra të reja, por nëse këto përbëjnë apo jo provë, në duhet të bijem dakord mbi termat. Çfarë është provë? Në demokraci, provë është ajo që një gjykat e validon si tillë. Do të thonë, për derisa, ne nuk kemi në këtë fazë, nuk mund të flasim për prova.